Gëzuar për një vit të mbarë për të gjithë, gëzuar Emanuel. Gëzuar Make. Na shkoft të mbarë vitin 2023. Na shkoft të mbarë vitin 2022 e lam pas. Ka pasur shumë sfida edhe mënyra më e mirë për me nisë vitin është sigurisht me kolegët tonë nga Klan Kosova dhe Art Motion, të cilët për gjatë gjithë vitit kanë bërë kronikat e tyre, si dhe komentimet, ka pasur shumë momente interesante, të cilët do t'i ndajnë me ne sonte në këtë emision të parë Sport Show për vitin 2023. Sigurisht do t'a nisi me eksperiencat e ty në më fani që kanë qenë gjatë vitit që po e lëm pas, duhem e t'jemi të busqeshun, dhe serios në punën tonë, po mbi gjitha duhet jemi të buqeshun dhe të apresim këtë vit me më të mirat tona. Gëzuar edhe për kolegët tonë. Gëzuar. Gëzuar. Ishte në ardhët. Andi. Gëzuar. Gëzuar. Wow. Me neve sonë të është kolego Naim Selmane. Naim, mirë se irdhe. Mirë se gjitha në ardhët, falinderit shumë për këtë. Kënaqësi ta fillojmë këtë vit të ri me kolegët tonë, punojmë bashkë, kemi shumë për të ndarë sonte. Është vërtet, jemi bo tashmë periudhë gjatë, jemi bo si familje dhe një pjesë të madhe të kohës e kalojmë bashkë dhe është definitivisht kënaqësi. Pse mos më i tregu disa gjëra që nuk i dinë? Pse ju? Je ulë në vendin e të përhershmi ton, analistit Benit, po ma shumë po duke është si Lumica. Arlen Sadiko është me një, Arlen, mirë se erdhe. Mirë se e gjej, faleminderit. Ke shumë qka me ndo, po besoj sonte? Besoj që po, ka me pas story interesante për me ndo bashkë me shikust. Lirem Peci, kënaqësit kemi në studio, mirë se erdhe. Gjithashtu jam. Urime viti i ri. Faleminderit shumë. Lirem, atë ka shku me andja ndonjëherë me ndru këtë mbi emër? Është pak i papërshtatshëm për këtë. Ka pas raste, po edhe nëse e kisha ndru, ishte dalë edhe më keq, kështu që pe më mirë jam. Mos e luaj. Mos e luaj. Nuk vendroj më mirë. Jo na jeti. Mirë se erdhe, urime viti i ri. Gjithashtu urime. Me neve është edhe Arbon Fluga, i ekspert i statistikave. Përbon, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, Emanuel. Urime viti i ri. Faleminderit. Andi Shabane. Gëzuar. Gazetar, prezentues dhe komentator. Vërtet. Mirëse erdhe. Dhe gjithë qka tjetër në mes. Gjeta, urime viti i ri. Ke marrë shumë novë kanë 2022, të nëzdia mund për i qënë. Do këtë që po, pesoj që do të shtohë në 2023. Kompletu të ashtë me një të fort. Në 2023 ka me marrë dhe një novë tjetër, po e bojmë, ma vonë e bojmë publike. Arboni është ma i riu në redaksin e sportit në Klan Kosova edhe në Art Motion e kam përshtypjen, nëse nuk jam gabim, që po filon edhe në mosh. Me Arbonin, edhe me mosh. Faleminderit shumë. Mirë se kjo ardhe Arbon, shpresoj që ka një mirë në Klan Kosova edhe Art Motion. Tregona, sa ndeshje nga viti i kaluar, i ka dërguar në vazhdime lirimi. Fillimisht desha me thonë që unë jam pushim edhe menzi sprit që me arë, do me thonë edhe menzi e prit aftesën e valjoni që me gjetë një arsye, një shkak që me arë këtu. A i bjen kjo që duhemi me ta qitë edhe një me ditje pëse ke qenë pushim edhe kjo? Oj, nuk i shkon keq. O, ju e dini. Qysh t'i kini senet? Për ndryshe soj për këtë vazhdimeve të lirimit nuk kanë të njene, do me thonë. Lirimi ka pas loj që në kanë 2-0 dhe i minutë edhe të fitu ekipi favorit. Kjo ekipi tjetër i ligës 2, ligës 3 i ka dhonë 2 gola në 10 minutat e fundit edhe... O, shtë interesant, edhe kur s'ka pas vazhdimi, ka ndodhë që i kun pas 20 minuta shtes, do me thonë. Statistika... Për vitin e ri, shumica me një janar, dikosh e lëndohanin, dikosh e lën alkoholin, dikosh futet diet, dikosh shkon palesër. A ka qenë lutja jote që mos kesh shumë ndeshje që shkojnë vazhdimin 2023-ën? Nuk e ku me nuk i të sanë, po edhe nëse lutë në ndodhe kundër ta kështu që jam... Statistikisht lirimi. Vësë e lirim që statistika është një ndeshje po, një ndeshje po e kiti. Lirimi për shembol e ka qitë një ndeshje që ja ka morë mendjet që mundet me shku në shtes. E kom komentuar në ka fitu skuadra 4-0, ajo që ja ka morë mendjet që s'kon shtes 0-0. E kom veç një frikë që... Ka njerë potut në që dhe ndeshet kampionale mësë po më shkojnë vazhdime. Breti vazhdime. Edhe ato me pikës. Nuk ko e interesant, diqysh me pas në lirime. A bosh në rovaz lirime? Jo, se e pres, dhe më thani. I përgatës. I adaptu, i mon. Arlinda ka me pas pages shtes për lirimin kurdo që i shkojnë ndeshet në vazhdime? Jem të umunu me shmang prej dhe sporte dhe tjera, se jo veç futbol, dhe baskete, dhe sporte që ashtë që a i komentën, shkojnë edhe në vazhdi me basket. Që është mosia shumë ma e vogël me... Ti shpak, po më duke të baksu ziko ka lirimi vetë. Unë nështë... Isha pas qef mi provu edhe sportet luftarake.
Kështu që po besoj që ato kish pas edhe viktima. Është Messi. Është Messi 12. Çdo të kisha thonë se shpesh shkojnë në Golden Score. Ka kushtesë çdo. Jo, çdo po këto e fusion e këto e kisha provuar. A do me kshyr veç apo ka viktima në fund atë. Nëse është Messi 12 runda, Lirimi e bën 14. Po 14. Se para. Ka mundësi për shembull që shumica ndeshjeve Lirimit të shkojnë në shtesë, Naimit i përfundojnë para kohe. Cila formula na? Unë nuk e di, ndodhësh 3-0 minutën e 80, po 3-3 shkon vazhdimi, tha dhe Arboni më herë. Nuk e di pse ndodh ajo. Ka ndodh, kemi pas Kopa Italia, më duket. Ande në kabin tonë, më këqër, edhe do më thonë, e dik edhe kjo që loja, po shkon vazhdimi, shkoj vazhdimi. A ndodh që të përqeshin, përqeshin kolega ka pak nga smë? Po jo se u bo rutinë kjo, do më thonë, kjo është në regull, do më thonë, edhe kër e kry komitë. Standard e ka këtë, standard. Nuk më thonë, fillimi ka qenë ma ndryshe, tash nuk më thonë, kërkush veç një sana o lodhe, do më thonë. A din që da formula na em, që krejt Lirimit po shkojnë shtesë edhe ty po të përvendojnë para kohe pothuajse. Shpesh edhe anulime. Naimi kur edhe Naimi do shtojnë shpesh, është shumë interesant. Naimi është baba. Ti. Me çeshim këtë të vazhdimet. Jo më nu me gjet në farllaj arsye pse i ndodh Lirimit gjithë. Po e kam provuar edhe onë një herë vet në Kupën e Italisë, po i kam fol Lirimit. Para se me hinë kabini, në personi fundi që i kom fol ka qenë Lirimi. Edhe dhe me thonë ka përfundu në fund ndeshja 3-3, më ka shku në vazhdime në penalo. Mos e ke ndru ndeshjen me to pa ire? Jo, jo, jo. Edhe se se një e ne të më rëna në studio. Na e mëse li rullën se unë i krejt. Jo. Kërë ka ndeshjet kupës, jo më në para këty në komentim. Gabim pula, valja, në e tjetra pula. Jo, zarin mrena, do më dhonë kabin. E jo, tje me skallum. Veç një sam përdu me thonë që ashtë benefit në këtë ras lirimi për redaksin e sportit. Sa për shkakun nëse qëllojmë në ligën e kampionëve ku na bën krejt me komentu bashk, Lirimi është mirë me lënë lojën kryesore, që mendojmë që është ma derbi, na thjet me kry kështu me rregull, mua ofru te ekrani dhe kim kënaqësinë me përcjell lojën. Qyr ka pak edhe na. Pri regjis po më thonë duhemi me fillu edhe një herë prej fillimit se Lirimi po fol shumë si me qen ndeshje shtis. E shtyu edhe misionin, a? Po, bravo. Është zgjat, ka lagu vari. Ai gati? Po, s'ka problem. Roma. Jo, në qëka mundësi që prej krejt sporteve që i ke komentu, i preferuar e mbetet kërcimi në uj. Vesh njerë më doke në haroa, nëse së bëse i këna posë një kampionat. Së një vesh ka medit, qëka kështë të vej? Po, këgja interesant o konë edhe aja punë. Qëka o konë, hajde me da të rigu. Po, së kemi ditë bëse i mirë ato rotullime, qësh interpretuam, veç që kemi kësh... Sa po pluskon ma shumë ujë, qatë regullë veç e dinës, qaj që pluskon ma pak, kur bjen ujë, do të me marrë ma shumë pikë. Ekstri sportit këtë regullë, di veç, irat ato rëtullimet, po. Ka po ka fushë në komentim një orë pa unë alë, dhe me dhënë qështja ka po e din kë. Dishtë ka ju të regu për punë e vazhdime me këtyne që se ka ndohë se këta po folin dhe sanë, ka ndohë në shumë ma e keqe. Ka dizi me Barcelonë ndohë një rast që tifozin në stadion. Kolapsë, në sëllëm, edhe ka qenë minuta e të edhe të diqka, është të diqka dhe para se me ndodhë ajo, kësha lënë dhe plane pas përfundimit, komentimit, me dalë mërami edhe... Dupleksa? Ndërprejt, jo, ka qenë, herët ka qenë, edhe u bëna gati me përfundu, thësha 8 minuta, deri vim për qytetit me marë, ta më përfundën desha me ko shtese kalkulova, anë, erdhë koha ndërprej aty pjesa e ndeshës diku mbi 50 minuta ka qenë, dhe me thonë, nuk e disha me vazhdu transmitimin, a mund dalë, a vazhdu të loja, veç ka 10 minuta veke lajmërimi zyrtarë që po shtyhet loja, dikur o desh një ore 15 minuta me mprit njerëzë që kishin orë me marrë, dhe me thonë, alo ma kesh bileti, po aty më kam mprit. Ti bilet din, unë si më koni përgatit, për shamë Lirimi që po thët i përgatit. E, që shumona e rasti që ka zonë gjume? Ajo, ku një rast fantastik edhe ajo. Edhe është mire keni me kjerë se veç Arbuni këtë edhe në lëkurën e mbjejt edhe diri diko Lirimi. Aj që ka ronë nga dorla, letrim më po. Na kur komentojmë, jenë të fletë, sigur. Po, se e ka fjallën ju, ne e ka fjallën për ndeshjet e në mbjejt, cilat janë prej 2-ve të 4-ve në mbjejt. Kjo ka qenë në sezonin e parë, kërë kemi pas transmitimin. Ashtë ja ku marron e këtë. Të ororët e... Ta shti po flenë, a? Unë po flenë. E kom një shumë interesant. Vesë sekryti ju, ne ta të gjojtë. Ajti më kuje. Ka qenë në ora 4 qështu, edhe tu përfundu ndeshja u konë, edhe zakonisht në fund një minute diçka që kam besin
bojnë timeout për me ndru letar me i fut letar që s'kan pas më shumë minut atëm. Me bo zëvencim edhe timeout atë NBA i kanë ka 7, i bje 14, edhe nuk janë ka 1 minut, në ka 2, i bje pëthuj se 25 minut a ki timeout atë NBA. Në gati gjysë ore veç timeout atë. Edhe vjen ai timeout, ishte duke fitu e DMV me Houstoni me Portlandin, ishte duke fitu Houstoni. Timeout 1 minut e 30 sekunda, anë veç e kom pështet dorën kështu me gjithë dhe gjuse. Mas timeoutit veç kërë e kom pa në ekran që më kardh sinjali, jo më kardh që the signal has been ended. Dhe më thonë ka përfundu edhe, edhe linja transmituese që që ka ardhë për neve. E kotë pak. Po jo, e kom kalkulu, më ka shujt u konat natë ditën e ndrimit arsimi, ka qenë dikur edhe 15 minuta gjëm të pek të arushës, pek të mirë, këm rohë, këm flejt mirë, edhe kërë ardhë, tani më ka po që ka menu që kom shku krejtë, dhe më ka po që isha akum në këllaps, kesh maki se karo me komentu ty në treve me nxezit e tani me orën punë, hajt. Edhe më ka ndodhë, është të vërtet, edhe së më ka ndodhë ullë në herë me flejt asë njerë njëtë, për të regaj edhe plus, aty ka pos atmosferë, kom pos dhe gjuse, kom pos. Ajo vesh ka qitë në gjëma, ajo vesh të ka rënusë. Arsimin, shkryke, arsimin janë, pik pytje, pik që ditë, se unë isha afshi për 15 minuta, se për momente që ajmë ka shujtë edhe diri saj ka ardhë nalt, qa është ka posë? E prej shikudhve ka posë. E pja apim fjallën makit. Êshtë interesant. Ta vazhdojnë makit. Interesant po makit. Me gjallë që qasë që u kunë herët, kam fletë edhe tjertë. Apo kuftan, në është dalgën. Kam fletë edhe ata bashkë me mu. Po, ka ndodhë, po mënoj kjo mu më ka ndodhë. Po, ma asiston dikush me një palom, se më shku në shmink. Po, me një lajnera. Arbon. A kanë dushku shefat për këtë ras? A kanë qenë flejtë se kanë marrë? Unë e përvejtë... Nëse e këqyrin shefat live... Jo, jo, se kanë këqyrin shefat live, unë jëmë kënë qaj që i këmë tregu këtë ras, se kanë mujtë mësë me marrë vesh, arsimi ka thonë... Në kapë denimi se kanë ndodhë për atë 2-3 Jo, mu jo veç e di që dikujna tjetër i ka ndodhë. Në më pasë edhe tjetër. A ta zbulojmë? Agonit vëm do këtë e ka përmend që i ka ndodhë. Së po provonin në NBA-in i natur, nëni? O, valaj. Po që ata përdo me thonë Joni, që kush e provonin ndodhë? Jona, po e provojme ndjek prej shpis, po s'po ka kush e komenton. Po, s'po, se për në nëzën gjumi. Për që ato se ka po përmdo këtë kërkush atë pjesën e minut e gjysë, e u kun edhe përësia dhe... Qka ke e Arbon? Edhe jam ja lidhe që shtu me qerekun e 4 edhe me time out, veç që mu, unë e do me thonë del gjumi. Unë kondicione o kjo, do me thonë për jelëshon ka fundi, ja? O, valla, është 4 minuta para se mu kry loja, merë time out trajnerit Denverit, unë, pop, pop. Pop, pop, fall. Fall, kjo, vartime. A pu ma si stani? O, po, që shjo. Arboni, po, përshon. A pëshe sa mesëm që i këmë marë palumat. Respekt e Manuel. Zoti trujt. E që kesh të kalë zonë? U lutëm. Pastroj. 4 minuta para se mu kry loja e që shtu që kry do me thonë thashtë pushej 2 minuta time out. Për qona time out i tjetër ish kry 30 sekunda pa u kry loja. E kanë shty lujnë, e kanë shty lujnë. Edhe thashtë që kusë të ndëruar për i kthejmi nga time out i. Kështë s'ka ndodhë kur gjo. Pa në të se time out u kun. Jo është totalisht i po seriositet në pun. Pa tjetër. Edhe na ime e ka pos një ras veqën e kom vrejt. Hajde. Hajde, Naim. A me tregu, a me tregon? Hajde. Ba, ke i pak me mënes transmitim, pjesë dytë. A, po. Kom hi me... A mo shumë i me, shumë njëra që shumë shtu në komentim. Kemi zbrit poshtë, se zakonisht në pauzë, në pauzë e shurëzojmë me dalë poshtë, po s'kem edhe me u këthy. Po. Po, e kom humë sensin e kohës. Jo, bashkë kemi konë, do me thonë atë qëndrum pak ma gjatë, se keni temë, janë isëm një ma betë që u vënu. Do me thonë, ka fillu pjesa dytë. Jo shumë, ka qenë qështë e sekunda, 3-4 sekunda në fillim pjesës 2. 2 minuta. Edhe ideja e më si ulla i vendosë andëgjojse, thash mi thonë njerëz e rikthejemi pjesën e 2, ku mi thonë rikthejemi pjesën e 2, 3-4 sekunda kanë shku. Gaj. U qarkullojke ndeshja. Tofi. Po. Edhe, qka ta? Edhe që aty ku e kom pa vazhdojnë? Pasimin. Pasimin, vështë që atyem lijet. Që aty u lijet, dhe një pasim në kësisane dhe një pasim të në fazën e sulmit, një dita e mërë sulmusit edhe që aty u lijet dhe vazhdovën. Po, bet, dhe me konekto kesh, po, dhe veç e prita një aksion kështë. Ja, pas ka lorë fajnë në regjis, që gabim teknikë. Nuk ka fund, po nuk u një. E me pasi gol,
Atë tani është e reprizës, është e komentuar për reprizës, çka ka lidhë. E shohim më njëherë të përsëritur. Po. Është koha me keq pak edhe me ty, po fillimisht një pyetje serioze. A e din sa sporte i ke komentuar deri tash? A mundesh më i numëru? Është problem, besoj mes 12 deri në 15 aty. Dikon për dallim nga jonën e kompost preferuar me kcimën nga trampolina. Ti ka po kcimën nojë nga trampolina. Po. Dhe edhe ato kemi provuar. Ka edhe... kanë përfunduar ata nga trampolina? Kam përfundu nuj të po stila. Edhe, me stila, du me thonë. Edhe o kanë sport mjaft atraktiv. Edhe waterpolo nuk shumë mujtë me vequpi kësaj nëse edhe ajo është... Po me volejbolin, që shi ke pas, po? Me volejbolin... Atë kanë shtu, ty... Qashtë të njëri... Shtes... E vërtet, njerët kom zavencu ty, hum ke thonë me të zavencu edhe kom met një 4 orë në volejbol edhe e di që të ke kesh prej shpis me mu, kështu. Volejboli po, edhe ajna mungën, edhe Valonin besoj i mungën volejboli shumë, se edhe kolegu i një ka posë dhe histori nëse nuk në boj ke pas me komentu exagibashit. Po, ekipë të dy preferum. A bon edhe njerë? I ba nësu këto... E vërtet. Më ratë të tërgjë. E, unë një ndeshët volejbolit e kom komentu me numra. Me numra. Sko mujtë mi gjetë amnat, ku i ka gjetë maki nuk e di, kom hullumtu një orë, dhe me thonë edhe nuk mujtë mi gjetë. Ba të bo ekspert e ketë linga, po, vështë të shpërndojke. A ti ke nati me mi lypë mu? Oshtë pak gjelos, oshtë pak gjelos. Ma kështë pak gjelos. Arlen, sa së gjatë mësë shumë të testi para komentimeve, sa ki rekordin? Qështë po menon testin? Testi para komentimeve, që bëjmë test. A test? Po, sa ki rekordin? 30 sekonda para se me fillu komentim. Ja, unë e di që e ki një 2 orën. A të kujtu, a? Po, ma kujtu, e. Ajde, të kujmë shikuzve. Një prej historive ma stresuset mija si komentator, kemi qenë bashkë me Arbenin Zeqirin në Paris, edhe në ditën e ndeshës Paris Saint-Germain Real Madrid në njëftu që mungon linja audio, dhe më thonë me Prishtinën. Edhe ka probleme teknike, thanë, 2 orë para ndeshës dhët me shku të kabina e komentimit, edhe me bot test të këshyrma apo video, audio, apo. Edhe nga regjia UEFA-s, po edhe në Prishtinë, ishim koordinim. Edhe, thash, shkojën e 2 orë para lojës, edhe kryjë 2 minuta aty testin, edhe bona gati ri qëtësona, se ishtë njën apri lojëve matë mira që kom komentu në ajherë. Edhe, thash, paramenoj, është një farë stresi. Edhe, një dy test, s'ka, s'bën, shkruën, kanë koha. Thash, kishme e të dhe 2 orë faktisht kom njësë para lojës, test 1-2-3, s'ka halja kur gjë, kur farë linjes kësha në Prishtin, edhe bonëm gati komentatorin në Prishtin, ka qenë liri, lirimi ka qenë gati, nëse dështën me komentu prej Parisit, e lirimi e komentan. Po nësë kësha qef me dështu linja, sepse e këshën para lajmru edhe para shikuzve që kena me komentu prej Parisit. Edhe pa qitë foto e video, se në e dështu. Edhe test 1-2-3, bini në shesha të bo fotografi me topa Champions League-ës atje poshtë, ashtë halal të kofti. Me Perezin ka posë për në poshtë, dhej. Edhe u afru koha, ishte në 10 minuta, janova që po dështon, po prapë se prapë nuk e dërzojsha, edhe 6 minuta para se me hi lejtartë në stadion, para se me njës loja faktikisht, sepse lejtarë në tunel janë 5 minuta para se me njës kikofi. Aty veqë më thanë që po njëhet diçka, më doke si kur në luft, atin kur erë zoni. Radio Evropa Lirë. Kosova Lirë. Edhe ta shpavim në 2 orë kësha buë test 1-2, edhe që atëheru dufke të anime. Bini tha unë e bona gati, ndrova të ishat, flejta pak, hongra buk dhe e më këtyjar lindi shonë të buë test 1-2. Ta shashtu, kalëzhe shikuzve që ke e këti për me inë në transportim. Sak, nuk e dinë, pa tjetër. Jam Valmiri, për 5 minuta shkojmë live, hajde shkojmë shpejt, test, na im. Shka të kujton kjo? Jëmë Valmire, a di shkojmë shpejt, test, 1-2. Se vërnosh më në bëgët ka paka. Po normal që së të kujtojt se ti kur së më rinë me dëgju Valmirin me botesin, se direkt... E mirëke, e mirëke. E mirëke. Mas 40 sekundave. Po ajo, kun, që ajo është e pike. A më në rrasë të tjera kujdes nga me qenë para kohë. Shukon e kërë e ke bon disa gjusës, a më nëshme botën? Ato e këm pas specialitet të mëzipia. Ku jenë zhvillu gara që atë... Me atë gju? Me që atë gju jëmë hi, po.
Hajde. Edhe kom pas një të spanjolistësh ta bëshin hajgarë se e patën xhiruan sa nei. U gonë buena tarde amiti noi. Estamos en el por Ricard. Sa i dhe një komentim të akre ke njësë me një gjithë. Japonesht në herë. Po, japonisë në kompozë që koni qiua, se nuk kom guzu me eksperimentu ma shumë. A ka nëj mënyrë që shë, për shembol e ngrohni zonin, ose diçka, a ka diçka të veçantë që bëni para emisionën, për shembol e hopi gujen, e ushtroj në ufëllën. Qaj, me pjede pak në shpërla. Jo, adin qka është mirë, me ongër qam qakës, për në mështë. Toma ka kalëzu joni para një dy viteve, e praktikoj e dhe vitet e sëtë. Po, për shamën para komentimit një gjusore sashtë. O, dhe, e është ideja që të nufëllën ta? Se fjallë tani, i thoma, kjo është teknikë që për mene e kom dëgju pej komentatorit BBC-së, zakonisht. Lirime e praktikon me trilisë që po besaj. Jo, lirime e praktikon me një cigare. Do pingë, që e vëllë? Bashkë me naimin e ondin e natë që po... Ja, unë zemë në telat e zonit pak, shte ja të rrasë. Mirë, e vërtit. Do të filloj me pytje për gjithë. Nuk ka mundësi më zmiu përgjish pytje. O, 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 o. Në me thonë, se cilit ka me bo... Duar daj, ja? Po, pytje po aty do të kalujem pak ma vonë. Cilin sport... Andi, nuk e kështë komentu edhe nëse të vjen puna me dollë prej punës. Se vjen puna të puna. Basketbolin me të gudrejt. E len punën, a? Êshtë një sport që e kom komentu në fillim, po tash nëse duhet, është basketbolin. Qysh bra, Andi, 2-13 sport e ke komentu? Po tash e kam mundësin me zedhjan shumë sportik, qysh e thet e make, po basketbolin, me që më pyte. Basketbolin edhe i shkan. Janë? Unë se di, valla, këto... Pytja është shumë serioze, po përgjigjen nuk jeni detyrum ta... E njëta pytja? Po, po, nuk është pa tjetër përgjigjen me nështë. Sportet, si dhe mësë, pa top, kështu, si kësha komentu hesh, mu vetë, në? Ato kërcimet, a? Kërcimet e... Ishtë për zavënë cënë Emanuelin që, do kënë? Po, po do, që... Kush mi komentu? Së më ka kush. Po kështu... Sportet pa top, okej. Pa top. Edhe nëse kishe dalë për punës? Ja, nëse kisha dalë për punës, kisha rëziku që ka. Spo të regoni seriozitet. Arlen? Nuk jeni të qëndrushëm. Nëse kisha komentu lëndrim me vela. Na em nga ka prek në pika. Ato kështu... Jo, adin qka është idea. Sigur të kishe komentu. Se të alëzej pëse ma vunë, se zbën me kalëzej. Jo, jo, hajde, hajde, hajde. A gjesa të në kënë asërë në ime. Në imi pa të dhe kërën e pa të dhe garashtë. Edhe, pja ty frishtrego. Në imi e leke kërën garashtë. Garashtë. Le të kalëzën joni që ka do. Për shikus të është sekret. Për sport ma interesant, nuk besë që ka komentu, në e kësh ma interesant se e dëkshtë, të tjena sinqerë, lënë drem. Adin qka peke, adin qka peke në imi, delke jashtë, adin matja që është bëtë ka frynë, delke këtu jashtë në klanë, e bëjke gjisht në tani në komentim të ke, po frynë atje në Norvegji, pektujt e dike pikajt po frynë, se bëjke matjet e tina, frynë veri u atje, adin, i ka posë të mira. Sporti u konë qashtu, që nëse s'ka posë frynë, s'ka mujtë mu lëndru. Cili është sporti në imë që nuk e kështë komentu edhe nëse të vjen puna me Leon? A, këtu pajtona me andin, komplet basketi. Okej. Komplikum është për mu. Mesaj për Agonin. Qëre, dorën zemër... Alla pa ta komentu, këcime për një ure në Portugali, që mos më apru, zoti më me komentu. Se? Asë në këndë mirë ato... Asë informacion, asë në informacion. Asë e mnë e ure se ka di. Alla ato ta fatë lëshu naimi për mdoke, te, ta fatë lëshu naimi, apo? Këtë këna me full. Aaaa! Me full pak. Ama ma mirë se kërcime të ure së shajtë së vese që ke kalu, edhe atë të. Arban? Unë deri ta është këmë komentu veç futbol dhe basketbol. Unë e kisha komentu gjithë shka, që kam një për... E ke djale mirë, tash, pa? Veç, veç, po dhe, basketi së më pëlqen heq, qita është të ndroj me qka dë. Oke. Sa dë ndroj? Kështi statistika që është në dhati i ke prej basketit. Jo, valla. Ja, këtë. Ja, bitë. Kështë tre u bënën prej gjasht veç të basket që s'komentoj, në? Po. Jo, në komentoj, po e kisha ndru me qka dë. Ja, me ndru si sport, dhe më thonë. Dhe që ta tre, dhe më thonë, nuk e njësin viti në Klan Kosova. Sërtari. Klan Kosovas. Gjithat mirat. Apo, a, që ka shlejt, a? A, ta shojnë. Mirë, së është problem. Bënjën e tekst atë? Hajdu, flasim pak për idullin e ju. Për shimin. Dikush që e keni model, ose që ka qenë model për me i hy kësaj punë. Andi është ma interesu më përgjit, se për shopsh. Hajde, Andi. Prej komentatorve. Po, prej komentatorve, prej gazetarve sportiv.
Nështë ta pi sportista. Po, po, është mire ka, Maki, përfshit të edhe puna e gazetarëve, edhe komentatorëve, sepse i bën dyja. Edhe komentatorëve, edhe gazetarëve. Po, edhe si prezentu se, do me dhone ke marrë dhe këtë rejtë. Ma vonë, ma vonë. Paj, prej... Për shambull, ma për relaksim të situatës, i kemi na imin. Mun është me thonë që e ki i do në imin, se du të mja pranu njërët para syve, nuk ka kjesë. Jo, së nuk është e vërtet. Kjo nuk e di që është nuk e cikë që aty në thonë, jashtë a sportit, më kohë në këtë farë paneli, zdi që është ka hi. Jo, nuk është e vërtet, në imin nuk e di, a është këtu, a është këtu në imin, sës... Ka është kjo. Unë i do në imin nuk e kam. Naimi e din këta dhe shpeshere kena me Naimin e na aty 2 gjela me një vend, nuk na shkon. Më bëdhe një gjel 3, frances bëhe. 3 gjela. Shka këtë ekipeve nështë ta që i gojnë. Ka gjasa. Zakonisht më pëlqenë komentatorët italian, nuk e kësha vequ dikon italian, por më pëlqenë edhe shpirti komentatorëve në Argentinë për shembo. Êshtë komplet emocion, i cili përfshihët, do me thonë edhe shikusi edhe duket edhe nëse loja nuk është shumë interesant, atër i bjenë që komentatorit ta bën lojnë ma interesant. Edhe në këtë rast, veç ishala nuk jetë më thonë me komentu si komentatorë Argentina, se po bashkë gati më duket mirë. Jo, nëse ti po mendonë, hajde, jepja. Unë s'po thonë, hajde. Hajde me komentu. Bosh me shnetë, se vetë thonë. Unë e thash. Po, hajde tash para prirë. Po, i Argentinos nuk jam, nuk e di. Ani, hajde ti të njështë. Ase që na imi më në në një bu. Njih një italishtën, edhe po besoj që një përbale Inter Milan do t'ishte fantastike me e komentu. E torë. Hajde pak me na komentu në studio, qysh e kështë komentu në gjurë. A mo Interi të shë në gullë, jo Milano. A të zhëti. Paj, nuk po di, për italisht po thua. Po, po, italisht, hajde. 3, 2, 1, po shkonë. Calcio di rigore per l'Inter, il Toro Lautaro Martinez ha segnato per Inter 1-0. Ma gioco, ma gioco. Pallone di... Pallone di... Ion? Pur no? Dicur che... Pëlqen fërën se ki referenës? Mësë me thonë i dollë. Ty të pëlqen basketbolin, mundësh me pas agon femion? Muj për nuk e kam. Unë prej komentatorëve dhe arsyen... Së s'u keshni! Kresu përbaheni! Në është ta në e kështë e ka? Në është për jonin. Në është ta në e kështë e ka? Serioze ma kje. Ha? Jo, jo. Së qëtë sërë serioze, apo thua të ja? Ka dalë të dinarë. Shëndesë më agonin për ndryshe që është në shëpohan pëshime. A, shumë një. Hajdi, Joni. Unë në fakt, kër ja këm njës, se këm pas në e këm kështu, po gjithë më ka pëllë qikë kështu, këm një mënu kërkeni në këmë shëshni me imitu komentatorë që në kërë, në mu më ka dokë shumë i veçantë Kemal Qerkaxhiu, që tashmë nuk jetëm, po më ka dokë shumë i veçantë edhe dhe qysh më ka njep edhe një farë vullneti shumë, kër kemi lujtë sënë ose diçka kështu, po thjeshtë këm pas që e menet nga të sportit edhe më ka dokë shumë nështë ta di me bu këtë punë mirë, nuk e kom pas në e kështu se s'kom menu nështë ta bash sak që kom mu bu gazetarë, po kom qenë edhe din edhe Naimi edhe Arlindi fillimet e klanit, vish ashtu në dileve kërve se s'ka pas edhe përmëni shumë për cilët mdoja për mediumeve tjera. A të qarkë të gjion pak të ndjerën pak e... Kjo se dhe nuk është jasë. O, shkak të rësmetit. Ja, ja, jasë. Ja, që që ngushtuar. Jasë, për ngushtuar. Në prish emisionet. Ja, për në për të prishim, në për të ndresi. Jo, për ndresi. Ja, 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 për në mesës. O, të të shtimë. Së është komenton mirë. Së është, adin, nuk është momenti, se unë, me kohën së të kësha për mena... A, jonin e njojnë shumë, e nuk është. E dha jo është e... Ja, se më njojnë shumë, a? Qështu për veti, tani normal, jëmë lidhë me Naimin, shumë Naimin e kena na gjenerata të rejan klan, këtë e kemë... Model, e? Model, super model. Këtë që po. Ja thove shpirtin diku nga të e. Se, për shpirtin e tino. Me tonë drejten si dollë qëtash viteve të fundit e këmë kryu Petër Drurin e Anglis, po kështu nuk ka nëj kush që ja këmë njësë këtë punë për shka këti. Une është që di shumë e madhe, se ka komentu në dështë a mas pakti në këtë vë, po komentatori vetëm që e maj menë si fmi, se në 2006 në kërë u kanë seria në këtë vë, një më kanë fmi, është Arlind Grantoli, edhe është që di e madhe, se krejtë kanë komentu ma shumë se aj, mu zoni ti,
në mene umet, si komentatori i parë që e kumni. Ok. Është diçka. Po tham që je i ri. Po befasosh me vetën, a? Po befasosh me vetën, a? E basona. Se, po Arlindi kolegu ju. Jo, po ka komentu ma spakti, që kjo është poenta, se Agoni ka komentu, Andini, Kate kanë komentu ma shumë, a i ma spakti, e a i më ka me... Po gjithë është kështu me ekipe të apetin që hupin, kështu, ma dëpë. Newcastle, Dani Mor, ka... Kja ke idol, të mërë nërë. Përmeni edhe ekipe tjera. Idol Petër Druri, e thash viteve të tjera. Vala, Emanuel, on pak gjenerat me e vjetër, në më thonë ajo koha, kur nuk kanë qenë aktiv komendatore tonë për shkak të regjimit, unë kumë përcjellë shumë futbol italiani, e dini edhe jo krejt, në më thonë ka qenë një komendator që ka komendu komendatorin italiane Bruno Picull, me siguri ju kujtohet, Naimit edhe Valjoni, edhe ty, po besaj. Jo që ka qenë model, për nështë ka qenë si piknisje që unë... Kuru hinë në gjenerate në orte, Emanuel, ti? Jo, jo, përpërë në mos. Përpërë në mos. Përpërë në mos. Po, po, po. Bruno Picull. Okay. Amo çka ka qenë mundësia që u ofru? Po, çka ka qenë mundësia? Unë me pyet tash Naimi në kone ke pas model. Naimi model vet. Po bona model, po bona modest. Hajde. Jo, unë në periudhë gjatë kam përcjell Peter Drurin e Skajt edhe më ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë mënyra që është e gjen momentin me i thur fjalët. Ai ka një farë mos tëm komentimi, po e ka të ndërlidhën me poezi, në mënyrën e... Rimon ka pak, po. E ka të jash zakonsh me momentin, fjallë që i përdor, mënyrën që shpauzëm, para se me thonë fjallën e dytë, është të jash zakonsh me do më thonë ndërlidhën që e bën në komentim. E kom pasë mundësime në dëgjuhë edhe në finalin e kampionatit botëror, ndërlidhja që e bën për Mesin është jash zakonsh me fantastikë. Poetik. Unë jëmë tifozi i Premier Ligës Angleza dhe si fëmije kom këshu shumë Premier Ligën edhe në RTK me Kemal Qarkajin që tha Joni, por edhe në Sky Sports të po Martin Tyler është njëri prej komentatorve që kom pas qef më bo si aj. A e ka atë komentimin kër jaj këshënën Roma ndaj Barcelona se konjë? Jo, Petër Druri. A Druri, a Druri, menova që është Martine. Martin Tyler nuk është komentator që len shumë pëthom përshqipja, apo zëri ti është jashtë zakonisht radiofonik edhe është i ëmbël për veshin. Kështu nuk është që thur poezija, apo rima, si shbën Peter Druri. Me gjatë të është një komentator shumë i vjetër, se ditë telet e një vjeta dy, dhe më thonë, endë shumë aktiv, dhe më thonë, një përcilë kampionatit botërore, evropiane, komentën ndeshje. Edhe me dëvërtit, aje është një shembul për mundjek nga onë, bëse edhe gjithë komentator të e ri. Emanuel, a keni pasion do një model? Po, është Druri që e përmendon, po edhe Martin Taylor në pëlqenë kështu. Mas shumë ti përshkak të zërit, mas shumë ti aje është. Po menoj, është zoni ma i dalun, po menoj në këtë profesion kështu ndërvite. Po, përshkak. Aje është më pëlqenë mas shumë. Nëse i dëgjën ndeshjet në arkiv, për shambull të Sky Sportit apo të Premier Ligës, para 30 vjetë është Martin Tyler, para 40 vjetë është Martin Tyler. Ta është paramenoj, neve me në ardhaj patë, që mas për 30 vjetë... Për ato që thanë, momentin kur shënot një gol, mjëra se si e lidhë, qoftë me aspektin sportiv, historik, me diçka tjetër, Druri është... është fantastikë. Pi bjani miksi këtyne dëve, jo mund. Ajde, mare, ajde. Paka shumë ato që e pata bon komendimin e krasiqë. Iriu. Po, edhe ajo. Mirë. Shto s'ke shumë fani, po... Ma mirë zbërët. Po. Jo se rëndësishme, që dojnë me ti shikuta. Cili ka qenë, Andi, një lapsuz maj madhi që... Ndërshumë, ndërshumë lapsuze, cili ka qenë. Që ke bërë në komentime dhe sonte ekskluzivisht për nga të regonë. Se për shambull, Jonis nga ka të regu që ka flajtë, se ka tonë ora 4 mëngjezit, jonë kon flajtë edhe këta se ka në marvesh. I vetëmi që unë ka lëzu këtë varë kikë, se tam i mëne. Se kur kështë dhe ke fërë. E më dhe ta shta motivojë Andin me nga i të regu të vetat? Unë të regova që basketbolin nuk e kam për qef, edhe kërë e kom njës me komentu basketbolin, shënohet pikët e para, edhe unë kom gol. Dhe më thonë, të kësa shënohet 2 pikët e para, ndesh që të në thëmë gol edhe në atë moment, kërë e kom kuptu që a kom thonë s'ko mujtë edhe e kom njës me kesh edhe vetë në transmitim live, kjo ka një gaf tjetër, gafat tjetër, kom komentu një 10 minuta, e kom pas nalë. E kom pas në alë sërë. Ashta besoj që 5-6 minuta dhe nëse nuk a bëj Valmiri, më ka shkru dikur e më ka thonë tha aje gjallë. Edhe pse kjo është e pranojnë fillimet e mija edhe ka fillu pjesa dytë. Së është teknikë me profesion s'ka di. Masi e nari këthy edhe une kom komentu edhe tani kër e kom kuptu
që nuk jam dëgju deri më tani, s'kam ditë çysh më anisma ose loja. I shku aty 15 minuta edhe unë ja çashtu si Naimi kom. A kemi treguar ndonjëherë atë rastin e lidhjes direkte kur Drito është shkoll kampion? A kemi treguar live ndonjëherë? Halo, kështë më kem dogut me çata. Jo, domethën unë prej kom im kon telefon, prej. Atë kon dëgjuesët e mi. Atë kon dëgjuesët e mi. Dëgjuesët e jonit, po. Është. Ai tregon aonde? Kan lidhje direkte nga Xhilani festa. Shfa Drita kampione, ne kishëm emisionin, ish ditë diel, po festuajnë në Xhilan. Drito është shkoll kampion. Shumë qytetar në Gjilan edhe ondi lidhje direkte në emisionin Sport Show djela. Ka qenë shumë e vështirë. Ja, japim lidhje në ondi. Ka qenë shumë e vështirë mi u dëgju prej studi. Ka pas shumë zhumë. Se shumë zhumë ka pas fest të arzakonshme edhe une tu e shtyp dëgjusën për mjoni juve ma mirum ka hi dëgjusja në vesh. Po, ajo pjesa e gomës. Ajo pjesa e gomës. E demonstrojmë pak për me këtu edhe shikuesi. Kështë dëgjusja që nuk e dinë se dikush... Që e ka për bjandi me vesh. Kena një fotografit për vazh dhe jetën. Edhe kjo këto i ka shku, se s'po mundi me ik, i ka shku andit në vesh. Mu në vesh. Kjo, bye bye. Edhe ma interesantë ka qenë se dere sa e kom kuptu... Jo, andi ka fillu me lyb, ku i ka... Dere sa e kom kuptu, ku ka me guma dhe qka është të ndodhë, ku o dëgjusja, do me thonë, se e parë që së shtrego. Edhe unë e kom fillu me kërku dëgjusën, në për tokë, edhe... Përtesha... Do me thonë... Masi ka përfundova. Masi përfundova lidhjen, edhe të kërku dëgjusën, edhe ma vonë, mas 10 minuta, dikone kam kuptu. Nga smimi që ja pa të mbëndit. Masi o pa të kësi prej spitalit. Edhe u desh me përfundu në spital me dysa gërshërt mlaja edhe ma hekën dëgjusën. E di që këta... Oke, do me thonë, ke përfundu në emergjensë? Po, po, në emergjensë. Kjo është e nesër me. E kam kuptu pas një kohë, tu folë, e kuptova që kam diçka këtu në besh. Sfonin mira. Edhe, kër i kum të regu gjithë vatë ishte Alban Belopoja, për shëndesëm ishte kamermani që ka punu në klan, edhe e vend që më mdimu ja ka njës me kesh edhe thjesht nuk e ka interesu. E pati në rrugë një kashe, diçka se. Po. Kopi panik. Edhe ishim me vozicin edhe unisëm për emergjens, a i ini këtu, po, ini me një rrugë që zdo të nanali policia. Edhe arsvjetimi i Gjavitit. Po jo, ka qenë shumë probleme, ju tregu, polizët që kanë duho dhe ata kanë menu që janë ka bojnë a i gorë. Ka tregu, i ka ju dëgju që janë vesh dhe i në anisë për emergjensë edhe i polici nuk e kuptoj keme nëjke që përbojmë shakokshtu, deri sa e ka kuptuaj edhe na toleroj shkum në emergjensë edhe e kom hi. Nëzirët goma. Oke, lapsusi, ja, se onde e zgjoti, po ke interesant. Edhe Bile Arrova cëllën e kom pas me thonë, se... Jo, në shumë i vërë, bravo. Ka, në normalisht, kur komentojnë atë faktë, pa tjetër që po, një që akun interesant se ma hujtaj, orim pa të shujt kolegu jëmë për i radios, në lujen kunder Balkani me Sivasporin në Turqi që fitoj 4-3, ka qenë i rast në momentin kur ka pas me bum, do këtë me dalën e përsi i skuadra turke. Edhe më brumë duket frashëri, edhe unë e thamë, shëqërë zotit nuk i një gollë, se isha atë qaqë... Edhe ke lukë, ka qenë shumë lukë interesante me këthim në rezultatë edhe po që... Në se tila leo të qinë... Po jo, dole ashtë dhe po që, normalisht, okej, se hina që... Komi qaqë shumë lukë edhe po që, dhe di që atë komend tani edhe shokë që kam përsi lukë edhe ju krejtë, di që e këni... Aja së është lapsus, po diçka që une e kujtej se kënë shumë interesant, po kam do shumë erbesoj me emna, me qytete, mi ahuq lejtarve, tani pak fillim për shambull du në prane Liga Franceze, ku në pak e shtirë bëse për krejt neve, e këna për cilë ma shumë live score, ose një kje ku... Varet për dikën, dikën ju. Po, për juve Francesë që rotullon i guën franqesht. Jo për mu, jo, e ki ofër personin. Ti e poliglot, poliglot jete. E ki ofër personin. Dhe dhe franqeshta? Jo, jo, na i një shumë, po më nëhot. Më ka ndodhë për shambull, nështë apo shkak edhe angazhimeve, me orë shumë e thonë peskë para se me janisë komentimi, nuk o mujtë me ditë cëllas kohadër i ka dresa të dosh pak me pritë, me thonë formacionet mirë, dhe sa s'ka dollë... Për shkak të angazhime dhe kak Lën Kosova, në një kronikë, në një qytetë, okej. E diçka ka ndodhë për shambull, si rostu 5 minuta më herët, dhe sa është e koma pa to, më ka ndodhë... Okej, Arlen? Andoj vetëm një, jo 2-3 si jo në andi. Para disa vitesh kur komentoja Copa America ka qenë natën. Dhe më dojnë 2-3 natën si kur me komentu NBA që thamë më herët. Po ka qenë ndeshët tepër e dëptë. Nuk e kom komentu me vullnet, edhe isha tepër i lëthë.
Costa Rica, më duket me Ekuadorën, diçka çështë pa të qendesha. Edhe kryet pjesa e parë. Tash kur kryet pjesa është ora 3 mëngjesit. Edhe thash hajt dal pak a din çetit na të kthjellna. E kisha marr jaknën, isha nis për shtëpi. Shkoj pjesa di që. Shko akull çovak. Te bëra ramizi shkollë me poshtë. Ku jam? Mas dia pas një dha. Ktheu më dash edhe pjesa e dytë. Jo, mirë, mirë, ajo natën pas ke pështu apo edhe natën apo? Natën apo? Po, po, po. Po mos e ka si nova. Do të rrohë vetësh mos e super. Andri vjen komandej për pjesën e dytë. Mrima. Si na jemi pas 20 sekundave. A ke si na jemi dhe një pasim aty godi. A pet më mirë se mos vet marr gjumi, domethënë. Ja, me mos. Pjesë dytë ka shumë aktiv se të fort. Ja. Ori pastor. Ori pastor. E unë e kupos në kicks klasik. Ma besu në ndeshën e Parisit në kuadrët kampionatit Francës. Edhe para se mi hinë komentim, zakonisht i shojmë në aplikacione kush mungon, kush mungon. I lezova aty, shumë buku, Neymar mungon, kjo mungon, kjo mungon, kjo mungon. Nisi transmitimi, thash formacione, thash mungon Neymari, nuk e ka ndimin e Neymarit. Në emë se në marim pjesën e dytë, ta këthe Neymarin pa pik problemi, informacion. Thonë, 2-3 herë, Neymar, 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 dikur. E ku t'i dojshë Neymar? O, një zotë e din kushtu i kënë në kra atje, mu më kish met automatike, a më fone. Na i hugo e ki tika na i. Jo, jo, më shkruj ke personi këtu në Messenger, më shkruj ke jetu i thonë Neymar. Unë i thëjsh, a, o, nuk jam të i thonë Neymar, se Neymarit i thash që nuk është në lojë është i lindum. O, Vlashko, ka për tha, kur të kryo transmitimin dhe gjeje vetën, tha, i ke thonë Neymar të faktën dy herë. Jo, bot, jo, zbot, e lashu, kryo komentimi, shkova, i thash në këse NFTP që ju kemë pamjet se shikus nështë nuk e din është në rjetë dërgohet komplet në ndeshja, thash vetëm përdu me ditë, edhe i shruva ati prapi, thash në cënë minutë të kohën që nëse i sakt kërë e këmë thonë Neymarin, thanë 7 minutë. Shkaj e lypja të, te qaj e minutë, Neymar në imi, Neymarin loj heqë. Une e kom pas një perë në Gjilandë, më thonë. E gutë gjuajtin besoj. Më thonë e shfilimi kër e mërëm drejtën e transmitimit për ligës edhe basket në futbol, mësa nej. Edhe në momentin e rastit, veç më ka do një tabele kushit për para, së tisha asë që thomë goditja, asë gjuajtje, e ndava si mes gutë gjuajtje dhe. A, gutë gjuajtje. E, mësë më i nërë asë një në bolë. A din me konë si barës. Pa, përkonë që ke, dhe bash një gjetje simpatike, gutë gjuajtje se mundet me shku atë. Edhe ku m'kesh masanej, njëherë u merë keqë në transmitim direkt, u merë keqë, po u nalë asë disha mundzirë. Që e makit s'pjani njështë, vështë u keqë o të në transmitim direkt. Dhe masanej keqë. Pras parës pja, vështë. Okej. Të më thonë që pja. Tregëm një cili për josh, para se me gallu të Albone, cili për josh ja ka huqë fort në kotë Covidit, ku s'ka shikus me thonë stadium i plët tifos. Para se t'kallojmë të Albone... Epse për vojnë? Mosni u lutna. Mosni. Ku shë ka bo? Une ku mbo, ka qenë ndeshja... Filimi edhe ajo, po? O shloja parë që e këmë komentu, do me thonë në Superligës, Lapi Drenica, Superloj, 3-3, po ajo e në tre jam, në fakt, momenti gollit arë në Ramadani të kanë fantastik, po jep arë në Ramadani gollit për 40 metra, vëne gjithë shikuesit në këmë, a pandemi, kamera nuk e qitë ka asë një shikus. Këtë stadiumin këmë, pa të dhënë, decidivisht, sa e mojme. Këtë stadiumin... Këtë përdi ma mirë, së vëmë përdi në lindin. Asë një shikus në tribun. A mo e shpjegoj këta, se po besoj, ma ka po pyjtje në një pi kolegve, e shpjegoj pra paskenat. Pak ma vërë. Kësh u kane, qësh ka arë. Unë e mojnë me njëtë Naimit, Luike Gjilani me Malishevën, edhe Malisheva e më por Gjilani. Po, shumë mirë. Êshtë një e mirë a lindit një me masja dhe këj foli. E jep gol Malisheva fiton, dhe më thonë, pa të konë kogja dramatike, më fund fiton Malisheva, edhe këj e thët emrin e një lejtari që së konë heq në loj, që e jep gol. Sigur të Naime. A i heq, dhe më thonë, asë protokoll, këj zdi që e kështik një fare emri, dhe më thonë. Problemet do fiks idea. Ja kështit. Do fiks idea. A është lirim finalja vajzave, me konë kështë në komentem, që është puna? Po, kam qenë me... A nëse zdojnë me tregu... Jo, nuk është... A bënë që ato për... Kjo është me porësi kjo pytje, dhe më thonë është përshë më brapa skinë, kështë është... E di se autori është jenë ndritë, është autori. Kolegu juj. Edhe ka qenë finalja... Pësëm shef, ndritë. Pësë nëse zgavoj, edhe në bashkë... Zemra, ja. Në pas zbukurije, po nuk më kujtojë të bjarni. Ka qenë ish futbolist,
Do më thonë, ton kohës të diskutu analizës sana dhe ajo jep një mendim të veti në gjithë se si bukje. Dhe ta shkabi. A kjo është apësia pëse dhirë bukje? Pa, pa, pa. Edhe do më thonë, qaj, ka qenë arsyja dhe pytjes. Gjithë se si bukje? Gjithë se si bukje. Edhe me ljotë zamre, si kumë thonë, gjithë se si bukje. Po, Arbon, pati një replikë për Arlindin. Po, se masi Arlindi e kaldoj temen, pe kaldoj tina. Është derbi javës në La Ligë, Barcelona, Valencia. Rasti parë, super rast për gol, topi po shkon pak për mi transversale, lindi për 8 gol. Ani masa një iluzion. Kogja me nesha që gol. Kogja pa ta zgo. Unë ka ndodh me këta Vlezet Williams. Edhe shtyp jam komentim, po unë e kom ditë që kam dalim mush. Po dhe me thonë, kër e kom shtyp të njëjtin futbolist. Si me thonë, Arlindi edhe ju në janë vlazën, edhe kom shtyp dy herë Arlindin. Pesho, ditë lindja njëjtë. Ue, thashtë ta e janë njëjtë. Edhe, se nuk e, do me thonë, kom gabu e kom shtyp personin njëjtë dy herë dhe kom hapë faqën e rejnë laptop. Thash këta janë Binjak, e po shumë në ajrezis, po dha Binjak një dhe djeti, ka ndalem. Ta ne përmirsova, edhe diçka tjetër ka në gjudo, se në gjudo ka hapsir për me morë frim. Moment kër shpërndon medaljet, momenti kër shkojnë highlights, nuk është pa tjetër me qenë aktiv gjatë komentimit. Po ka qenë shumë interesant formula një, dhe mojësha me një qështë telefonin, edhe më interesoj ke, që apë ndosë se ke shumë interesant. Gara e fundit e sezonit. Nuk e di që ka qenë. Edhe u hopë në komentim, thëmë Hamilton. Qëfar Hamilton e vëllot gjithë isha të komentu, po më lidh me këto qa isha të rekshyrë. Pash, Hamilton është më ndrysha dhe rusi gjundës, edhe kërë është bojt një kampionat në Angli, ka qënë prezent ati. Po që shvjo. Asë nuk e kishë unë i dinë, po që shvjo. Hamilton e prezent. Manuel, edhe unë e dinë njëtë mirë për ty. Hajde. Keni qenë me Lindin në Milano, me komentatishën e kupës së Italisë, ka qenë Juventusi me Interin, apo? Po, po. Edhe Emanueli fillon të thotë statistikat e ndeshës. A, unë e kisha komplet ndeshën tjetër, se më kam bërë. Statistikat e një ndeshë tjetër, ishte Interlat që është villuar disa ditë marët, edhe i thotë gjitha statistikat edhe në punë reagimit ishte, jo se kjo pas ka qenë në ndeshën e galuar. Jo, ishte 20 minuta, nuk e dija ka qenë luar. Minuta 15 goditje, po qëfar 15 goditje, ma shumë goditje se minuta. Se ke bo refresh. Se ke bo refresh dhe ka qenë luar. Aty edhe Angel i u patë konë prezent. Jeter. Para me ndonë, tash ju, tash gjithë ju, lëp një rritje rogë. Jo, gjithë ne tash presim një lapsus, ma kemë nga tregu që e ka bërë. Asë nuk... E vërtis të tuo që s'ko... Jo, boj shumë nga bime, unë problemin ma të madhë dhe ka me emrat, edhe hishë ma larkë se në edicionin e fundit, emisionit Sport Show, në vitit 2022, jahu që Armen toa që te emrin, i thash Arben, nuk di ka mërë dhe Arben, asë kemi asë kolegë Arben, unë s'kam asë një mikë, asë familjar Arben. Arbeni po këj po, po, në unë kryta me Arbenin. Qërë mërë Arbeni, kamermani. O, më falë Arbeni. Adin kujnë akon me kamere. Adin kujnë akon me kamere. Të një moment tjetër. Êshtë momenti kur dhe bojmë se cilin nga një pytje se cilit, po mënaj, mësa fërë në thojza që kemi. Jo, mu e makit, po në mes vete. Na e ma... Ne imi të hapur edhe në të kemi. Se cilit kemi bojnë një pytje që në ashta krejt vitin e kemi ndu mi abo qatë pytje. Po mërë? Po më do këti pas i shkru. A, i kamën e, ja. Hajde. Se cili, se cili. E joni, tash përshkëm pak edhe qështë i karakterit. E joni, do shta me vetë, a i ka orë në herën me thuj në komentim në Isan, edhe nëse i kishor momenti me thuj në Isan kabin, cilja i shkon pa Isa që i kishtu i parën. Kështë ta ka përpytin shpendja? Ja, ja, une. Ja, ja, une. Ishti po do me thonë që Naimi kishe qyrë me marë pytin. Jo, se me zëtë respekt. Ja, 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 vesh nga. Jo, ajtë mos salim e burimin e pytjes. A e bojmë pa ndërhyri. Êshtë mos ndërhyri se po botë shumë lëmsh. Amo, nga vesh Isan, une e përpon pasat. Me njerë monitorin e kshatit. Mësë me mujtë me po. A dinë mësë me bu nervaz. E kusht kishtë dojnë monitor që kështë reagu që është? Po, se di kusht. Kërë ishar dhe kshatit. Kërë ishar dhe këti. U përgjegjë. Arlindin e këna pos ka gjanë levizje si vjetë. Mërana jashtë, mërana jashtë, mërana jashtë. Pyti është Arlind, ama mirë mërana. A ma mirë të mërana, a jashtë. A ma mirë Kosova, ma jashtë mërana se ftoftë. Ma mirë mërana. Ma mirë mërana. Pse jashtë? Pse keq jashtë? Ma nëzetë.
Andoshta me gjas nuk t'ka pëlqy partneri që t'ka shoqëru jashtë. Ka qenë Arbeni. I ka pas disa partnerë. Kemi qenë me Manuelin, me Arbenin. Me Arbenin nuk t'ka shumë keni pas. Ves Arlin t'ka qenë i njetë, ja. Arlin, kjo pi bjen që lëqoran pak. O, ka shku shpendi, ndeshën ma historike. Besë, bra. Pranën, Balkani me Sivasporin. Mirë. Nalim e te... Zotri Lirimi Lirim, çfarë ndjeni? Ja, mbiem, zotrim, mbiem në thirrët. Zotri Peci. Po. Po i ndjeni edhe zotri. Po fundu një ndeshje në kohën e rregullt. Ai spodi, unë ndjenja di kam përzime kur është puna e kohës të rregullt dhe vazhdimeve. Që ka emocione tash mundet më përlot. Unë gjithmonë përgatit. Unë gjithmonë përgatit në për dyat. Kështu që, do të thonë, e njëjtë është ajo, spodi. Spodi çfarë përgjigje më të saktë më të jap. Okej. Edhe te zotriu i statistikave, e kam një pytje. Urna. Sa përqind ke pas komentim aktiv, edhe sa përqind ke pas komentim pasiv gjatë periodës të artëmushën? Gjatë krejt periodës, se une vetën e ndajnë dy perioda. Në fillim, kur ja kum njës me komentu këtu në artëmushën, nuk u nalësha. Qa ndodhë, kë une i grashë. A në këtë periodën e fundit, ashtë kur po komentoj natëm, për mbjen edhe me fjetë, kështu që rritët kjo perioda pasive pak. A jo mi qartë besoj. Kam bedhë dhe një andë, ja? Te personi jemi preferuar. I fundit, a? Për fund? Nësë me më kuptu njerë dhe... Së më bëllqira. Jam bitor të. Duhet pa tjetër, ti mi u drejtu me një super... Oh la la! Andi, kje aspettanto nel 2023? Po don... Këthejan dhe të njëtë në gjupë, pas të e për këteni. Në njëtë në gjupë, don, a? Po të lutëm, se italisht po bësej të abonë, a? Shkryjnë. Inter e sere kampionit Italia. O la la. Inter kampionit Italia, po që shio. Inter kampionit Italia, që apre 2023, a? Po. Oke. Hale shumë me andin, mas e veç pytja e fundit ke për andin. Pytjet për kolegë. Pytjet për kolegë. Unë Naimi u mbla për fund, unë për pyti me njerë Naimin. Po e hek qafe. Po. Naim, qështë e ka pos emrin, volejbolisti sloven, që kur ka fillu, kur ke fillu me transmitim, the kjo është litari më i rëndësishëm i Slovenisë në volejbol. So mirë të pos ka përcjellë. Aja, vështë du të me ispe emisionit liresht. Jo, të rekom emrin. Ja, vështë du të me ispe emisionit. E cenzurojnë, pa mera, këtu jeti. Ja, rafsh, për që mbjen me anë emri ti, arrojat pun. Jo, së pun cenzurës. Ajo është qështë... Jo, se, andi po pretendon që Naimi ka thonë, kjo është handbolista, po? Jo, volejbol. A volejbolisti, më erën si shumë Sloven, e që në bakë si ka njoftë asë. Se ka njoftë fare. Luka Doncic. Demeku në pinjo, a? Luka Doncic. Andi, Demeku pinjo, ne. Këto është një problem, se nuk e kemi bunë ato pa fillu në desha. Hajde se s'kem shumë ku, se e është shumë interesant të pytje, dikuj tjetër. Ardhin dhe t'ja kësha ba një pytje, qyshe le benin, me shku më taku me Perezin e Muzgjil në Helsinki ashtu. O kënë të bo test? Qyrë, që ka ndodhi me Benin? Benin edhe me... Për pak si një sreti u bo atashtë në që kemë në kampionat të trojë. Me pas Benin famën e një sretit, besoj që ishë përsërit, këtë bota kishë full për të. Po Benin edhe në zingjir me majtë të shtirë, dhe më honë, kur shkon kështë jashtë, se e gjenë prapë një birë për me depërtu dhe me... Zonën VIP, ja? Me Perezin. Është aku ka bërë. Me soshor, me soshor ka që. Edhe jo një herë, dy herë. Po, dy herë. Po, këshin bërë dosta, po vikin Kosovaj. Ja, edhe kur ka shumë poshtë aty të sigurimi, ka thonë Perezin, my friend, ka thonë, what my friend, ka thonë, që foto? Po, të ne kam shok Perezin, edhe ja hopin dirë. Po, në shfarë fuqie, Arben Zeqirë. Se jo Perezi. Edhe stema në Real Madridit të në... Po, po, e ka vënusë. A e ka menu që është njëri tretë mas Perezit. A e që ja ka kaldur vatën. Tjetë. Jonin Shpejtjan, zakonisht, kur po shkojmë të rendë futbolit, që ka bënë ato tri orë maherët që shkojmë në teren, që shkojmë alonë që ato tri orë desa po vjen loja. Vime një farë falderi për i Prishtinës. A ke provu piknik me bënë e herë, sonë për shambull kom provu edhe piknik, me marë dyshka një qepe, edhe... Jo, për shambull, ka një herë, vartë edhe ku përshkojnë, no? Kur kam dohë, ka një herë shkojmë i bujmë ato matje teknike dhe të stadionit, qa që maherët vime më zvinas? Na im parë që shkojmë stadion, para se marë... E ka njerë, për shumë, këtë varët, e kena se një farë, që me thonë, si menyje. Kër shkojna në Skenderaj, dina kër shkojna. Kër shkojna atje, dina kër shkojna, shkojna për qaja, për kështu që këtë varët prea, se... Po janë për shumë, stadiumet që nuk i plëtsojnë kushtet shumica.
nëse të kap nevoja, çysh ja bën? Po do të më zgjidhë na çësh, sigurisht. Ose çati ku janë lojtarët me një farë marrëveshje që i njohim ka pak, më thon, a bën ja. Ose te ato shtëpia që shkruan pronezant. A bën ja 2-3 minuta, domethën më shfrytzu edhe që do të zgjidhë. Po ndoshta ka ka dalë. E çe kjo është më çajt, se s'ka kushte në stadium. Pse është më çish fare? Arbonin, Arbonin në pyetje direkte pse po komenton ka shumë basketbol, por mos i thaa që o, pasha zotin me qef ju. Përgjigje ma direkt e zdi. Lirimit. Edhe lirimi. Lirimit, a edhe në kërë kilon kërën sot, lirim. Kjo ka ndodhë, para pak ditve, prej Prizrenit, prej komentimit dhe erdha të puna dhe me menim që e kumplon të kontinjere i me Turina. Kërë dhe po shot qani, kalablak qenë. Ta pas ka ngrët qenë e kjerën. Unë e kjerën prej qenëve, pe këthej kryt kjerën para kombe. Do me thonë që... Qa që shëtu ti? Si denë ku e këmblon kjerën. Okej. Lirimeve. Lirimi, hajde lirim, pytjët për kolegë. Për Jonin, Jonë, a mame qef kishe komentu not a handball, ose e di që dhe handball ke komentu. Handball, së thash sportet, pa, ta kështë që handball, kështë asë gjithë para notit, nësë është kjo pytja. Atraktivë u konë handball? Okej, Lindi, gjatë karinës, si komentator, o konë nëj batut që kështë dosh mësme thonë që atë cërë. Ka ke thonë njerë, më kur? Po. Së më kujtohet, diçka nëj farë batutë konkretisht, po ka do shpreje që kam qef, dalin ka njerë edhe thu, mi eliminu, mësmi përdur më. Po konkretisht, diçka... No, jo, kisha dojshtë. Okej, kisha dojshtë na jem e përmana urën e Portugalisë kësimet, edhe ajo në gjarë jo kone... Njere të spikesh të esë, vlo. Por ty, po qysh o kone puna që om lutëm e të ndruë. Edhe qysh pa keshu linkun e fakt edhe dhe statistikë. Qysh malëshove, po donë me fakt. Qysh malëshove me një fjallë. Qysh kesh, ej. U kënas, në njërem. Ej, është amar shumë interesant, se... O, interesant për ty. Ka tjetë. Jo, kom pas nevoj për zavendësim. Edhe kom pyt lirimin të parin se ke... Nuk e di që kom pas diqka angazhime, jashtë... Po lebe s'ka pas angazhime, po vore! Se kom komentu edhe këse natë. Edhe u përkujdesa me shku në Federatë Ndërkëmtarët të notit, se i qitëshin vazhdimisht statistikat edhe curin përmëndoj programin për në gjarët në vazhdim. E kom marrë linkun, e kom gjithë, përmëndoj garën, e kom marrë linkun, e kom kopju, ja kom dërgu këti, kom thonë kreti kitë gatshme në link, veç kime hi me komentu. Ta është vazhdimi, falimderit, na em, une i bindur që komë e konë mirë në komentim, po i në komentim prek linkun bardhë. Edhe veç për një moment ja ka njës njës të ftofta së sisha i përgaditu në dzerra. Edhe masanej të anishe u konë puna që këna kesho me qatësem. Tjetra. Për Arbonin. Pytjen për Arbonin. Veç, po ma shpejt që me mujtë me i konkrete, besëm së më kujtohet për... A, së të më thonë kjo orën e mision pa përgatit. Jo, po po. Në galdzu kërë kërë sanë. Arboni të më thonë, është qaqë bashkë punu, sa që... Së kom pytje për to. Ka ndohë dhe kum qitë edhe prej pushimi, ka dalë për mdru, shto që për Arboni së kësha pas në i pytje, në që kam falje. A bërë me qofë. Okej. Për shambull, une e kina pas një histori me Lindin edhe me Angelin Shkup, ndeshja Shkup i Balkanin, ndeshja pare, dhe na jena kanë të akreditun normal, si gazetar, si pres, po du me vetar Lindin, qysh ja bone o vla që jine në stadium, si në supermarket, ata që transmitojshin lojën, preqin mi kry Lindin njerë intervista, ta një mi morë. Si ajnë një sretit, si një sretit. Po, edhe në punën tonë si gazetar, si komendator, du të me konë kënë gjaj gjinshëm, edhe unë e mënohë në qëfar të forme, me gjithë në kanal edhe me arritë qëllimet e mija, ishte fitore historike e Balkanit këndë shkupit. Që shtyne, po na interesoni, dim rëndësin e ndeshës, ajde, për dalaveri ke bu. Edhe akreditimi, me një anë ishtë, dhe më thonë, shkrujke ndeshja dhe data, edhe e këtheva në këtë tjetërë nënë. Mos më ditë qka është edhe... Akreditim tjetër ka qenë, a? Akreditimi i ndeshës, dhe më thonë, po thjesht stjarda, mos me pa, dhe më thonë, qfare, edhe shkova te fusha atje i bona intervistat. Së s'ki pas drejt me hynë zonë me atë akreditim? Jo, s'ke në ndeshën se keshëm transmitim, e keshë super sporti, po ne i bona intervistat me lojtarët tani ata shkun me... Ja, oke marë ekskluzivitet. Kontra. Vashdojme. E kom një pytje interesant edhe për Naimin.
është një fakt që... E vlerëson Naimi, është interesant pyetje. Naimi është interesant për Kate. është një pyetje që njerëz të kanë pasur edhe gjatë vitit 2022, po që nuk ka ndodhur. Tash po du me vetë në vitin 2023, ku më kanë viti kur ti kemi mjell plot. e kemi pas një farë tentative, po halejmi në shqyrtim. A, do më thonë është pending. Halejmi në pending jemi. A ka më mbledh në komision, o? Okay. Duhet komisionin njerë. Pa e marë leje nuk bënë. Ajde për tjerët pytja. Për ondin... O s'ka përgatit kë? Nëse e kishe zgjedh një formacion me lojtarët ma të mirë të vitit, a e kishe shtim brojtje Jules Kund? Ndim. Jules. Jo. Jo, a? Në doko që e ka meritu, Jules Kundja me që... Kundja. Okay. Magurës. Tjetra, po di, qëto e këmë përgadit, këto tjerat, Jonin... A e pyte Jonin? Jo, nëse Jonin kisha desh me ditat emocionin, kër e ka dhonë Krasniqi gol për balë Sivasporit për 4-3, u kanë minuta e fundit, sekundi fundit, unë kabinën gjitën të komentu, unë një transmitim edhe të onë. Pse okay. Këtë kjo? Se këmë jarë shumë zërë. Jo, po normal, u kënë momente që nështë ase priti më kërkosh që më nëtë më kryllua me fitore të Balkanit, prej në fundë dhe bëse që më ka rëmbi emocione. Dukët veç jo në Larlindi kanë betë pa bo pytja, po? Shka pytja se në vësës. Ja, ja, qysh jo. Hade, urna, urna. Që e onë e prot, për nisti? Me Naimin, a ke për cilë ma frikë Matrixin? A pe vizitojnë në foshën e... Matrixin e këmë këqyrë të fundit, edicionin e ri, a ke reloaded? Nëse se më gabim, tash ka dalë verzion i ri i Matrixit, është... Nuk ja hush, do më. Ja, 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 Matrixin, në Sniper ke ka. Shumë respekt. Për shikut që nuk e din... Unë s'pëtë e shajpare. Po, ja, me tregu pak, dhëtë me shtjelu, që a bula Matrixit. Pa do... Jo, për diçka tjetër... Pa loj, unë nuk isha... Ja, unë për film. Ja, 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 diçka, ja, diçka tjetër pyte, tash, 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 jelojnë. Por s'ka po bëhet. Naim, naim. Naim, çfarë është fjala? Nëse doni serioz naim. Mos le të ngon Nailja. Mos e di. Matrixi. Naim, do të më shpjegoj. Matrixi vëllai. Është veprim i yti, do të më shpjegoj çka ka. Jo, nëse nuk do Naim. Po veprimi vet. A, filmi. Filmi. Filmi, film, u kry. Okej, filmin e ka kështu. A le të vjen kës po don. Okej. Ke bash. Oh, haj. Vazhdojmë. Jonin e kësha pyt, Valjoni ja dha e krase me personajnë me Depolin, si fërkagji. A menon që je fërkagji në redaksi? Jam se si dëroj pa drejtësit. A ke pa drejtësit në redaksi? Joni? Koka njëherë, ka. Me shërtu, normal, kërë punoj në shumë vetë, atë edhe në familje, ki pak në cilë. Besi që reagoj shpejt, amo... Edhe ftof në shpejt, a? Edhe ftof në shpejt, po pa drejtë shumë rol, po ma mërmenja për vete, vë fërka, G. Gë, njerë ta një fërka. O, dhe ka post një intervjist me Sami Sërmogjen edhe me pyta a unë një siklet, sepse vazhdimisht e kap ke përkro, këtheu ka kamera, këtheu ka kamera. Po, në fakt, po, qështjo, po më kujtojt, isha në siklet edhe në fakt, Sami Sërmogjen e trenirë nuk e priti aqë mirë, dhe më thonë që atë reagim. Qa e kalun me mua? Po, e këqër kem rol. Qa po mbrek, jo, qa po mbrek. Ishti shumë live edhe kamermanin ma bën me shenë që ktheje... Drejtoje, ka kamerë, po me poftyrë. Po, edhe unës kisha mundësi tjetër, do me thonë në qatë moment e pash ma të arsyshme, janë gjitha që të përkroj, do isha me këty edhe ajo në këqër ke... Qa po bënde me? Qa ki më rëti? Nuk e priti mirë, po isha pak... Ka menu se dentisti që ja lypë ato... Qa i lypë dentisti, aja bënë kështë? Tho të jo mërë se... A ma ato për... Se si kletë, bo. Edhe tjetëra. Për lirimin... Mitrovici e të në lirime dhe bojnë koqar një u të më gjithdo dit, a kështë pas qef me jetu në Prishtinir. Po, po, Mustafa u bo Prishtina li. Me thonë ju. Raj. Me thonë po, apet. Mundësit ato, mundësion, po, në një tarë me tafër të ndoshta që të të vijedhë në Prishtin si Mustafa. Unë e kështë apërpozu pëse mësë me tapu një kabin të komentimit latja. Po, shumë, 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 shumë. Zhambull kryetari Prishtinës si ka po ndonë ndryshime, mund është me u bloku. Po jo, s'ka lidhje për atë. Më mësu, kishu e kështë. Vesë më nëshme i me shashë të s'ki ku henë. Edhe Arbonit, ha? Po anë kjo rrugën edhe ma bloku. Arbonit, qëta është më kujtu një pytje, një gjarë interesante. Për e të parë, u takova me babin e ti në Lipjan. Edhe, unë kësha shku me komentu në Lipjan, që është qyteti i Arbonit. O, fardjallit, ha? Edhe, Më falë,
Unë e thajem baba jarmu. Doshta me pyt qa, qysht ka qenë për shtypjet e ti ndaj meje, do më për qatë bisedë që këna. Jo, ai me krej që u takun Lipian, kërë keni komentu Lipianën, krej të keni lonë për shtypjet mira, o më desha me kalëzu pra paskenën e pytjes tina. Unë i kumë thonë, këshëre bese Arlindi mu pëmë qënë drenatë. Po, ankoj që te prindi për shefa. Po, qysh jo. Joni. Okej, Lirimin e kësha pyta, kësha pas qef, me shkua pet në finalet Superkupës të Kosovës. Më shku me komentu për vend në gjarës. A kështë pas qef, po jo, ta një ves njerën... Ja, vesh, du të me tregu edhe që ka ndodh me pas... Po, i kemi qenë një herë... Sepse... Hera par, kemi qenë... Hera par që ka qenë një transmitim i artmoshënit jashtë kufive, ka qenë Superkupa para 2 vitesh, apo? A, Drita Prishtina? Drita Prishtina. Tash po flitët që ka me qenë aprap në Turqi, edhe... Po besojmë që aty e në është në transmitim, a? E përves Lirim në kështë po që? Po, aj... Se në Turqia ke... Komentimi në e atë me ty, atje dhe më thonë janë njona prej kujtime më matë mira që i kom njetë. E dhe me gjithë që, pse jo. Kujtja para Lindin, a mundet me shku... A mundet me shku Lirim? Me komentu... Gjëse se ndesha në atë motion dhe tje. Ajo po dhjetë sigur, ajo po dhjetë sigur. Përgjigje prej shefash. A më vetë në pytje tjera, jo, Joni? Momentin ma të sikletëshëm, nështë a këtu ke pytje pak ma e garë, momentin ma e sikletëshëm që ke posë si gazetarë në kalëza. Eu? Zuar na e mësët me nërë. Se ke pytje në reale, oke, që pjam, nëse, sigurisht që gojta në kun, kur ke fillu në klanë, ke posë një telashe me... Kujtoje? Një ish... Jëmë të mundë në kujtu. Në fakt, ish? U thejtë si klubit, përbëdim për kërë është fjalla. Për kamishin? Po, për bëkem ashtiju, se s'më kujtu. A ka qenë... Klauni ka posë këgjad? Këgja, po, këgja për balin, me ta. Bile, bile, përshëndes Valonin mas 10 vjetë, as di sa Valonin e këm me një farvedo që e kemi postu, Valonin e dosh me bota një storin arsvetuse. A ka qenë qaj momenti ma i si kletëshën për ty, sepse ku një farë, këgja një farë fërke, jënë ka qenë njëri prej, atër, mësë me thonë, kam qenë fmi, të mëndë kur kanë qëllu gazetë. Me rëndësi me shtjellu, qka? Ka posë një raportim, unë nësa kujtej, edhe nuk i ka pëllqy për atë në atë ku kam njëshet edhe kardë, mu arsjetu edhe, edhe ka posë bëmdukët edhe atër story me tregu që s'ka qenë, nëse s'di që ka qenë. Unë e mbaj mendë shumë mirë, sepse për një me ka qenë një siklet shumë momenti. I kemë edhe pak minuta. Po, vushtria me Trepçën, lushin në vushtri, edhe gjithmonë kërë jenë balaqu, këto dy skuadra ka pasë eksese, incidente për plasit të tifëzve, edhe me njerë, mësë i përfëndojnë ndeshja, e pasë që një grumbulli tifëzve përshkojnë... Në atë ndeshje ka pasë jona, në kuptimin fërkazi. Në vushtri i ke pasë gjithmonë. Ja, në shako. Edhe përshë, edhe i thash kamermanit, hajde përshkojmë se që atje është ka bëhë diqka, kur përshë kamishin, atëherë, ka pasë edhe revollin, du më vërë, kanë tjerë revollin edhe... Ka ndo drejtsin me të kështë. Ka ndo drejtsin. Edhe në lajme, du më thënë, qëndrore kërë erdhëm, lajme i parë, nën kretari i federatës me arbajtë, shtu në diqka, armë, drejtën tifëzve. Arbajtë i valje. Po. Edhe ato e mërën policia, kam ishën atë ku. Edhe... Ta shkon në adin, ku me ditë ato farë procesit gjithësore që në ligjore, na e qëtëm lajmin, a i mas lajmit në klanë, kam ishi. Ta po, me... Po ku jeve t'jo li mirë? Ku që ka bu lajmin, po ka bu Arlindi. Edhe, kur je i ri, normal që këshyrë me nga mas në gjarëve që të rekin... Edhe? Edhe, lëpë keme kërku falje. Lëpë keme kërku falje publike që s'ka qenë dhe më thonë qashtu, po aty u shëke pamit. A video me revolja? Edhe a jeshtë në atë periullën kërë dojke mu bo deputet, edhe normal dojke imajin me ti me post pozitiv në publik. Edhe mu ka dasht ko gjatë një ko me umar me këtë qështje. Na ima u menove. Edhe dojen që për ta pas komandant në UÇK u duv me aktivizu. Pasë e thyrë burrat, pasë e më lirë meshqit, ha? E, mos më angus meshqit, ha? Mos më angus meshqit, pasë e më lirë. Solujke besa pejes në Shajnë Haji Islami. A, ty të nejtë. Kër pa fillu, fillimisht renovimi, rënimi aty në ullëseve, në atë pjesën ka rruga kryesore. Ajo kryesoreja ka qena e pjesa. Edhe tash gazetlarët nuk kam pasë kërfar opcioni tjetër me nejtë kërkon. Unë nësëm prej klanit, koha ke super, kur mërëtëm atje, filloj me rashi.
Edhe tash pjesën më të madhe të ndeshjes e kemi për cilë. Unë me çadër, kont në ujë. Se kështë kam e shku, krejt lojtë. Ka fotografi, mundet më rëndit. 90 minuta dhe me thonë në ujë. Adin ku mundet më rëndit fotografia Neymit, me ato të bacës gani që adin që është ajo që i lojnë durë në pëqilë, që është është dhe Naimi, të nejtë me çadër të KFB-sa, të nejtë që të pritë më shiren. A vedin e fotografia legendare e pavarësimit futbolit, fotografia e dytë... Ta shumë e ka rivresku. Po fotografia e dytë me rëndësishme... A ka mbetë edhe dikush pa? Po dhe Arbun. Ka krasu me gjendin e... Dhe Lirimi mdo këta? Jo, Lirimi në pyto. Ok, edhe Arbuni. Lirimi e sigurej, udhëtimi në Turqi. Arbun, pjesa, që me thonë, ma e mira që të ka ndohë dhe ishtë ashtë pëjtë se komentatore e dimi, e të regu që gjithë ka posë qefë me kunë, po qka është ma e mira që dhe ishtë ashtë ka plëcu, shtë që ke bëhë dhe qka. U kanë një ove jasë zakonëshme në fundin e tetorit, u kanë gjiro e fundit në Ligën e Kampionve dhe gjiro e fundit në Konferencë Ligë. Dhe për dy ditë të renë, i kumë komentu Milano-Salzburg që u kanë desha ma e rëndësishme e fazës të grupeve komplet, edhe të nesrit Balkani, e lujke ndeshën e fundit në Konferencë Ligë në Rumani për balë Klujit. Këto dy ndeshë, do me thonë, një në zemrën teme dhe mi dasi mi vra. Unë e besoj që kom e vazhdu këtë punë edhe me dekada tjera, a mos i këto dy ndeshë që i kumë përjetu, nuk kom e përjetu asë. Shala, luj sa ma mloja përjetën. Ok. Anë derit. Anë dinë zdi se veta. Na imi thanë që ka kështu afinitet. Probleme. Jo, jo, s'ka problem. Jo, na imi thanë s'ka problem me i shqiptu emra. Anina, e testojmë. Ja, jep, ju e këtë një mërë? Ja, së përdu me u shpërndohë, se nëse shpërndohën, ta e ushtrojnë. E ushtrojnë, okej. Së që përdu me i në zonë pa përgatit. Ani këtë e ka regjia, letashe regjia, edhe pastaj... Se dhja më në ka. Veç nga të regojnë qyshe Shqipton e Avni Yulli Gjeorgjan që lua në Napoli. Kvica Kvaraselia. Qysh? Kvica Kvaraselia. Jas, se që është shta? Kvica Kvaraselia. Ashtelja se mja. Ashtelja. Unë e di që cili ka një me të bërë. E mërën vesht, ashtë bre, gapshe, gabum, që e pëtëm nëjë. Amo jo, dhët, ose, dy shanej, dy kënej. Amë në të ndryshma. Kvica Gvaraselia, unë e ndryshë të tine, kej. Ti me se endroj Arboni, kalon të tjerët. Për cilë e Arlen? Unë e ku pas komentim. A, po? Po, edhe Kvaraselia, i këmë thonë. Qelia. Kvaraselia. E ka shu. Kvaraselia. A, kjo italianski. Që ko ka dhe pytja tjetër? Maradona. E njëtë ko ka. Mirë, sa po kemi dalin nga kampionati botëror që këtë vitë është mbajt në dimër dhe definitivisht jemi kënaqë shumë me këtë kampionat botëror, po më interesën me ditë kush prej juve është prognozeri ma i mirë ose parashikusi ma i mirë. Për matë këqetë të kalzojnë, a që kena ra në grupe, për matë mirë të vazhdani. Kush mundet që të me thonë në një maj mirë? Argentina, kush ka thonë? Ka thonë në ndritë? A kemë dikon që ka thonë në Argentina? Naimi. Naimi. Naimi, po. Unë e kom qenë me Arlindin me Francën. Po, dhe të jenë finale e nashku. Kampionati botërorë. Jënë ti? Unë ju kom me Brazilin, fatkecështë. Okej. Anë? Argentina në kom posë. Argentina? Po, unë e Naimi në fitusë. E kush shukon? Arbun e ka posë Uruguayn, Lirimi Gjermanin. Në grupe. Unë e për ty e këmë disë së posanë. Aba ja, të zgut? Okej, po u mërë vesh, kush ka qenë parashikus maj mirë. Parashikus maj mirë ka qenë Naimi. Pa tjetër që po. Edhe Andi, edhe jonim... Jo, unë jo, Brazil, Arte ka hesën e... Oke, Andi me Naimin. Qysh është me parashikime, se në ashtë ka... Qe ku ma qënë zotja, po këptën? Qe? Më ka kopju. Po kjo si më ka po, mua e të ka shru Argentina. Me nga të regu me cilin trajner të Superligës pëlqejnë ma shumë ose i preferon intervistat pas në deshës edhe me cilin veç që duhër se... Me këta që jënë të fështirë pëse pikrisht Arbnor Marina, se kërru për shumë zërë me marë në pytje. Me Arbnorin, pytja për ndeshjen, ma bënë tha e ty atë pëlqej loja. Tha shponjë me po pytje ti më përgjith, dhe me thane ku pas një moment si kletë shumë ama, pak se të lashë është me marë në intervise dhe i lirdajen, se shkon shveshtore, duesh me pritë. Po pajme në që na këta kohën e tina. Qethët e rruhët e, po të e rrisat vinë. Pak pizë pak. E me këndë për qanë? Po në përgjithsi me krejtë, s'po di, nuk kam në i trajner që s'u më përqenë. Po së përqenë Arbnore dhe Lirdoja. Jo, Arbnore. Po i thaj dhe se, po pas momenti... Shtiro me marë Arbnore Marinë në mësit të uvlojë. Po është momenti si kletë shumë. Po po, shtiro. Hajde Arbonin. Po për mune, e kësha vlerësu lartë Tahir Batatinën, i cili kur të kryet ndeshë, asë nuk shkon gjbeshtore, asë kërkund të preq që aty e kryin. Perfekt. E përgatetër? Për ma i shtirë, kësha thonë, së po di bre. Nuk po di, ndështë ta dollë, ku se këtë edicion ka ra me komentu shumë lojt Dugazini në fillim kampionatit edhe aj hopke, edhe ka pas momente që u vënëjke ka 10 minuta 15, u duke me mshelë transmitimin që s'ki shumë ko me pritë.
Për ta dytë partë, për pjesën e parë, mendoj që është Zekria Ramadani dhe Ardian Uji, shumë korrekt. Me ta shpesh kemi ta, po mendoj, diskutim edhe para fillimit të ndeshës, janë shumë e pyesin Naimin apo të pëlqen, janë shumë të hapën në komunikim. E te kjo e dyta, po deri sa Dollku, aty dikon janë kushti më të paparashikueshëm. Dollku, Morina dhe Dollku. Morina dhe Dollku. Sa më update Naim? Po se po thot drita se ka trajnerin. Jo, po po them. Me esh. Jo, se ke shtu esh. Na dejtash se pjesë tjetër se kena provu. Hajde Andi. Kush të mpëlqen? Kush është i mirë dhe kush është i keq? Jo, kush të mpëlqen? Kush është po më vështirë me realizuar intervistë? Realisht disa që apo në teren gon shpesh herë në kur trajnerat që humbin nuk dalin në intervistë. Realisht kjo më duket një gjest as pak i mirë në atë moment, se si trajner dush me marrë përgjithsinë edhe me thonë diçka. E shpesh herë këtë për shembull me ndallë ku e më ka ra që e ka praktiktu këtë dhe mendoj që Dollku nuk kom pas shumë eksperiencë mirë edhe definitivisht Arbnar Morina. Me gjithë se ne e kemi... Kure u blojën në fjallë. Kure u blojën është një trajner i cili shpesher mendojnë që dhe të nejë është problemi. Po, Jan? Asaj përket trenerave që për një me më kalion brisë për kulturën që e kanë mas lujve, është definitivisht ishtë treneri tash i dritës në Hiu, po ashtë edhe Zekria Ramadani edhe kur humbin edhe kur fitojnë në kanë të njëjtën tempo edhe të folurit edhe të shprehurit edhe për një respekt të mirë të apë edhe ti kërë bënë intervjisën. Pas ka gjitha sa joni me u bo trajner se shumë serios je bo. Jo, më qëfar serios je. Për këta dy, për një me kështu kërës ka po dhe si do mësë kërë kemi thirë për me ardhë. Kërës është i fështirë, është i fështirë i Lirdoja se me ndonë ndoshta në Shqipëri, është ashtu Shqipëri, ndoshta kohë me vazhdu ende me prit dhe të krymë fesën e me marë intervjisen, edhe një disari këmë thonë nejemi live dhe du të me përfundu brenda një kohë të shtirë, edhe shumë shpejt e kësha përmendu në këmë posë një fërkim me trenerin Tahir Lushtaku në Skenderaj, sepse humë nga Lapi edhe në zgjithë mund japim për parësi trenerave mjësafir përshka që ata kanë me otu, edhe trenerit Lushtaku i do që shumë foli trenerit Tahir Batatina në këtë ishën e këmi këshyrë, masa ne ishën 3 minuta komplet që ka furë të Batatina. Jo, unë espres 10 minuta, 15 minuta e kështu me rohë, po ka qenë afekt, pas taj edhe këmë bisedu me të gjithë që ka qenë rejë. Ok, Arne, se imë krejtë fërë. Shpejtë. Unë me knatësi bëjë intervjisat me Ismet Munishin edhe me trajnerin Batatina. Kom qefë edhe me nga cëmu nga njerë me pytje, sepse edhe përbëjnë lajmë deklaratat e tyre. Ndërsa me Panadicin e Ferizojt ende nuk më ka shiju, do më thonë kështu, intervista me të... I të mësën Shqipën e, me tre për këtë. Mirë, përmënaj, për dëshira nuk për i pysim se është rritja pagave. Finalja qempion. Jo, jo, dëshira rritja pagave. Nuk kemë, a s'kem nevoj? S'kem nevoj. S'kem nevoj. Jo, duhet më miratu, së është rritje kjo. Jo, duhet më miratu. Së është urdër, po su. Miratim, dëshirë. Kemi fillu vitin e ri 2023 në Sport Show. Falemderit që. A bën një përshëndetje për krejtë, në me për Valonin, që së qenë këto edishe s'ka qef, po duhet tritin, shpendin, trimin, gjësëse. Duhet, jo, jo. Nuk është se duhet, me të vërtetë e meritojnë. A kjetër që po, dhe për gjithë kolegë që kanë... Jese ekipit. Që kanë kontribu për këtë vetë, se të thamë, të qenë se të po... Iftojmë në skenë. Iftojmë në skenë. A jo. Në montajë. Jo, jo. Mirë, fa në berit shumë, urime viti 2023, po që fatë, shëndet dhe gjithat mirë. Zërime. Suar për një vit sa më të parë dhe më të mirë.